të Shtetet Bashkuara të Amerikës, janë në bazën e informimit të gjithë partnerëve tanë për realitetin Shqipëri. Arnold nuk dua të ndahem nga kjo bisedë pa përmendur një fakt që është i paprecedent. Po. Gjatë takimeve në Bundestagun Gjerman para 3 ditësh, së bashku me Zotin Ali Zoti, jemi informuar se 2 ditë para se të miratoi rezoluta e Partisë Popullore Europiane nga presidenti saj Manfred Weber, po dhe nga gjithë organizmat e saj, Edi Rama personalisht i kishte shkruar në telefonat e tyre disa deputetëve të CDU-s gjermane, ku i kërkonte që të mos miratoi kjo rezolut, sepse kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ishte në ato momente në arrest shtëpie i akuzuar nga SPAK-u për një aferë korruptive, është dezignuar si një person non grata, dhe me këtë mbështetje që EPP-ja do të jepte për Partinë Demokratike, i pinte që EPP-ja nuk po lejonte reformimin e opozitës në Shqipëri. Pra ishte i shqetësuar Rama për reformimin e opozitës, zoti Kliçi. Arnold, të lutem të ndalemi këtë moment. Pra Edi Rama, pasi mbaroi punë me Shqipërinë, me qeverinë, pasi i dha drejtim gjithë punëve të Shqipërisë sipas tij, ka gatuar kë reformimin e opozitës dhe ishte i shqetësuar se partia jonë si motër, Partia Popullore Europiane, po mbështeste me një rezolut Partinë Demokratike dhe kreun e saj Sali Berisha, dhe në këtë mënyrë po bllokonte reformimin e Partisë Demokratike. E kuptoni me çfarë megalomani deliranti kemi të bëjmë në këtë rast. Përgjigja kishte ardhur on block e prerë me miratimin e rezolutës si asnjëherë më përpara. Rezoluta e Partisë Popullore Europiane ka kaluar pa asnjë modifikim, pa asnjë gërm të ndryshuar, pa asnjë presi, po ka gatuar në blok ashtu siç është paraqitur nga Partia Demokratike në asamble. Dhe fakti që nuk ka marrë asnjë përgjigje nga deputetët gjerman, po dhe deputet tjerë, tregon që tashmë i gjithë Parlamentit Evropian, jo vetëm të djathtët, por të gjithë në blok, janë të ndërgjegjësuar për faktin që Shqipëria është kryer në një rrezik edhe për Bashkimin Evropian, në një rrezik edhe për partnerët ndërkombëtar për shkak të lidhjeve shumë të forta të Edi Ramës me krimin e organizuar, me kartelet e drogës dhe me trafikantët e drogës. Edi Rama që hiqet si i fort, Arnold, në Shqipëri, Edi Rama që flet për një rezultat Partisë Demokratike një lloj si 97-ën, është Edi Rama kul para deputetëve gjerman, duke ju lutur, duke i rënë në gjunjë për të mos votuar rezolutën pro Partisë Demokratike. Dhe kjo tregon mjaft mirë panikun që ai ka nga një PD e pakapur, nga një PD që po e shfalëll çdo ditë më shumë veten si një alternativë qeverisë, dhe nga mbështetja ndërkombëtare që Partisë Demokratike po i vjen çdo ditë më shumë, sidomos pas datës 5 nëntor, ku zgjod president Donald Trump i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Thënë këto janë të gjitha fakte, nuk janë supozime, nuk janë aludime, nuk janë dëshira të mia apo të Partisë Demokratike. Çfarë po të përmend deri tani? Po të përmend faktet pak më të testueshme dhe ngjarje që kanë ndodhur të gjitha pas datës 5 nëntor. Ne do të vijojmë takimet, e thash edhe një herë, ditën e nesërme do të jemi në takime në asamblen e internacionales apo organizatës botërore të partive djathta, të IDU-s në Washington, aty ku dhe vetë Partia Republikane e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është parti si motër e jona dhe është antare në këtë organizatë, dhe takimet tona intensive do të vijojnë edhe ditët dhe javët në vijim për të ndërgjegjësuar çdo partner të Shqipërisë për faktin që në Shqipëri nuk ka më zgjedhje, në Shqipëri ka një kryeministër i cili pasi u zgjodh kryetar i një force politike në vitin 2005, kryetar i Partisë Socialiste, arriti që në 19 vite ta transformoi një forcë politike si Partia Socialiste nga parti politike në një organizatë kriminale, në një grup të strukturuar kriminal, ku ministra, deputet, kryetar bashkie, zëvendësministra, zëvendëskryeminister, titullar të lartë të administratës publike, janë në burg, janë të dënuar për trafik droge, janë të dënuar për vepra të rënda penale, janë njerëz me çkuar kriminale, dhe këtë kriminalizim që i ka bërë Edi Rama fillimisht Partisë Socialiste, tashmë e ka bërë dhe në shoqërinë shqiptare. Se jo më kot, çdo ditë që ju raportoni lajme, raportoni për vrasje, raportoni vjedhje, plagos,